Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizit shqiptar. Faleminderit. Këtë herë Monika Lubonja shfaqur ndryshe në Instagramin e saj. Ajo ka ndarë një foto ku duket me babain e saj të ndjerë. Krahas imazhit ajo ka prekur zemrat e të gjithëve me dedikimin e ndjerë për të atin. Sa mall kam për ty bab, e sa më mungon. Kam filluar të shkruaj për ty. Më duket sikur ti më jep forcë më të madhe në këtë botë. Më mungon kaq shumë biseda dhe momentet e bukura që kalonim bashkë. Babi im i shtrenjt, sa do të doja të të kisha pranë të flisnim si dikur, të tregoja për gjërat e mia, diku të bukura, diku dhe të rrezikshme, diku normale. Më mungon zëri jot kur më thoje: "Me ngadalë Monika, merre më shtruar se ke akoma jetë të bukur para." Por ti o babi, se di sa jam lodhur në këtë tokë e sa kam nevojë të të përqafoja të puthja të pafund ty. Kur shkruaj për ty më duket sikur të shikoj dhe jemi pranë njëri tjetrit, më flet shtruar e në fund më thua: "Mos harro zemrën e bukur e busjeshën tënde." Sot zgjodha këtë foto, se kjo flet shumë për ne të dy dhe kur nuk flasim bashkë e kuptonin kaq mirë njëri tjetrin. Kam mall për ty, e ndjej fort që shpirti jot i bukur është pranë meje dhe kudo, ka shkruar ajo.